e ke. E ke shumë interesant si zë. Zërin e kokës e ke. Keca vibrato të bukra të tuat. Por, kur i bën gjitha këto bashk, nuk funksionojnë mirë. Sepse, aspekti, menaxhimi që i bën ti vokalit tënd, nuk është tamam. Kjo të regon që ti ke mungesë teknike dhe me siguri nuk je shumë e ushtrume vokalisht.